Inspektoriati rajon e Lipunës në Korçë ka pezulluar pa fat aktivitetin e firmës së fasonerisë në Bilisht pas protestës së punonjësve të këtij subjekti. Eris Papa, drejtori i këtij inspektoriati, ka bërë me dije se ndaj subjektit është marrë masa administrative për shkak të pengimit të së drejtës sindikale në protest. Papa Mtej ka bërë me dije se nga gjitha kontrollet e ushtruara nga ky inspektoriat, subjekti ka rezultuar i rregullt me pagat mujore të punojnësve, sigurisht se dhe pagesat për lejet dietore dhe raportet mjekësore. Gjithashtu kreu i këti inspektoriati ka bërë me di se kryetarja e sindikatës e këti subjekti nuk është pushuar nga puna, por ka pranuar se ka filluar procedura për largimin e saj, duke respektuar atë çfarë parashikohet në kodin e punës. Ne para se të arrim, blokojmë rrugën apo gjithçka tjetër, dua të diskutojmë në parim gjithë problematikën që është ngritur këtu. Inspektoriati punës është prezent këtu, është absolutisht i angazhuar në zgjidhjen e këtij problemi. Kjo është puna jon, kjo është detyra jon dhe do të bëjmë më të mirën e mundshme për zgjidhjen e këtij problemi. Dhe do ta zgjidhim. Absolutisht brenda hapësira ligjore. Por që dua të diskutojmë me juve ose me një përfaqësi tuaj, ju lutem, në detaje për çdo problematikë që ju keni ngritur. Sot po ju them që ndaj subjektit është marrë një mas urgjente me pezullim të aktivitetit. Edhe çështja numër 1 është sepse subjekti ka penguar lirinë sindikale, punëmarrësi të organizohen në formë sindikale, apo çfarë do lloj grupimi qoftë, sindikat, konfederat, federatë e drejta punëmarrësve. Inspektoriati i punës nuk mund të përfshihet në çfarë sindikate, federata apo konfederate do të organizohen punëmarrës. Është drejta vetëm e punëmarrësve. Megjithatë, edhe ditën e sotme punonjësit e kësaj fasonerie në Bilisht nuk kanë pranuar të kthehen në vendet e tyre të punës, për aq kohë sa pronarët e fasonerisë nuk do të pezullojnë procedurën për largimin nga puna të punonjësës njëherëz dhe kryetares së sindikatës së fasonerisë në Devoll.